Të tjera detaje janë usuar mbi ngjarje në Shënavlash në Durrës, ku sipas hetimeve të policisë nuk është 19 vjeçari autore dyshuar e vrasjes së 49 vjeçarit Pëllumb Meta. Versioni i saj për të marrë përsipër vrasjen e babait është hedhur poshtë dhe mbi kryefamiljarin dyshohet se ka qelluar djali i madh. Detaje që tratoi familjarët të përfshirë në krim ishte telefoni që e kishin harruar në xhepin e viktimës. Kjo bëri që policia të zbulonte vendodhjen e trupit të pajetë të varrosur në kasollën pranë shtëpisë. Makina e tij ishte dërguar nga fëmijët në sektorin Rinia me qëllim që të dukej si mbytje në det, nga ku policia ka kërkuar për disa ditë por pa sukses. Për këtë ngjarje është arrestuar djali i madh Hysen Meta, 24 vjeç, vajza 19 vjeçare Hygerta Meta, si dhe djali i vogël Amarido Meta, 22 vjeç. Në hetim është vënë nëna, bashkëshortja e viktimës si person që kishte djeni për ngjarjen. Kjo e fundit mësohet se është marrë mbrojtje nga policia dhe nuk është lejuar të marrë pjesë në ceremoninë mortore, pasi policia i druhej një konflikti me vëllezërit e viktimës. Thank you.